A e dini që a thojmë, kur lusim lutje në aty yn, ose kur thojmë, o Zotu bavu ndesa jote, në ne të i thonë ati, u realizov dëshira jote në ne. Cila është dëshira jote, o Zotë, që ti ke për mu, për ne, qa donë ti për ne, si du me na pa, qa kërkon për nesh? Dëshira ma thedha ati, është plotësia realitetit tonë, me egzistu vetëm të zhytën në forcën e të vërtetës, të lumë të nisë, në ka bo për një këgjo, në donë të tilë, në donë të nërtum në shkam, jo të shkatrum, Zotin nuk e donë shkatrimin e rënimin e kërkuj, por donë nërtimin tonë. Atëherë, le të vazhdojmë të jetojmë pra si mas vëndit i Zotit, të nërtu të miren, të pastru vetë vetën, të t'i kalu realitetin e të keqes, të mos naj pre marinave që na vrasin e na shkatrojnë, të vlerësu atë qa jena, sepse kur na ka kriju, na ka dasht, e sa ma tepër ta kuptojmë që jena të dashtun, aq ma tepër dimi dhanë vlerë vetë vetës, e tjerve, e çdo gjaje që na rrethon.